Ja ku takuam përsëri në Albania Newscast, është episodi jonë i dytë dhe jemi në pjesën e dytë. Folëm për situatën brenda kampit të majorancës me deputetën Sara Mile, ndërsa në këto momente do flasim për situatën brenda kampit të demokratëve, do ndalim edhe të përjetimet personale. Kam kënaqësinë të kem të ftuar deputetin e kësaj force politike, zotin Xhelal Mziu, me të cilin do ndajmë pak edhe histori, do ndajmë pak edhe atë që ka ndodhur në Partinë Demokratike, por edhe çfarë do ndodhi në të ardhmen pasi kjo forcë politike është futur në një proces shumë intensiv që ka të bëjë me zgjedhjen e kryetarit. Zoti Berisha do të konfirmohet, por edhe qeverisja e Partisë Demokratike 2026-2030. Ndërkohë ju që na ndiqni, mos harroni të na bëni dhe subscribe, pasi kemi nevojë për mbështetjen tuaj. Jemi ende në fillim të Albania Newscast në këtë rrugtim që besoj dhe shpresoj dhe uroj që të jetë i gjatë. Zoti Mziu, faleminderit. Kënaqësi që të kam. Faleminderit për ftesën, gjithmonë është kënaqësi komunikimi me ju. Faleminderit. Para se të futem në situatat e rënda politike, të ta bëjmë pak edhe më të sport për qytetarët që na ndjekin. Ju keni punuar me zotin Basha, keni punuar me zotin Berisha. Si është Partia Demokratike tani, si ishte në atë kohë? Kam patur rastin me qenë me të dy, po themi, që kanë drejtuar Partinë Demokratike. Natyrisht doktor Sali Berisha është që në krijimin e Partisë Demokratike kujtoi që kur isha student dhjetori dhe natyrisht dhe antar i Partisë Demokratike. Pastaj atë betejën, po themi, të 92-shit që triumfoi Partia Demokratike për të vazhduar pastaj me rikthimin në vitin 2005, kur në një farë mënyrë ishte edhe ajo, po themi, fillimi i karrierës sime politike, pasi në vitin 2005 isha dhe kryetari i Partisë Demokratike për Kamzën, pastaj një herë isha dhe drejtori i USS-it të Tiranës, për të vazhduar pastaj me sekretari i Bashkisë së Kamzës për 3 mandate, 2007-2011 deri në 2015-13 kur ishte Berisha si kryetar, dhe pastaj për vitin 2015 kur ishte zoti Basha. Absolutisht Berisha është një person i jashtëzakonshëm. Në radhë të parë nuk vjet ndryshim kontributi i tij që ka dhënë në rikthimin e Shqipërisë, po themi, nga diktatura në pluralizëm. Kujtoj atëherë nga vitet 89 kur bëheshin ato takimet që bënte, po themi, me intelektualët dhe ishte një ndër zërat e pakt që ngriti, po themi, atë fjalën e lirë apo tjerë elemente të cilët sot janë në demokraci, pra ishte ndër të paktët personat të cilët ngriti fjalën edhe më përpara. Së dyti, duhet të them që ka një bagazh të pak konkurueshëm, një kujtesë të jashtëzakonshme që mban mend dhe detaje personale, po themi, gjatë këtij historiku. Është një person i cili dhe gjatë kohës kur ti organizon një takim, bën një pritje tamam burrore duke respektuar, po themi, jo vetëm thjesht si një zyrtar, po edhe si një person ndryshe. Dhe natyrisht jo më kot, po themi edhe sot, ai vazhdon që të ketë njëjtën vitalitet. Nuk mund të mohojmë, po themi, dhe angazhimin brenda 24 orëve, saqë mjafton sigur edhe në 1 natës, 2 natës apo 3 natës të shkruash, do të marrish një përgjigje edhe në atë orë, dhe kjo është vërtet një vlerë e jashtëzakonshme. Po zoti Basha, si ishte të punojë me të? Cilat janë diferencat, zoti Mziu? Ti ke njohur të dy, ke qenë Basha njëjtat pozita politike. Konsideroj si një person karizmatik në atë periudhën kur erdhi në vitin 2005, ndoshta edhe për shkak të kalimit të tij në 3 ministri të cilët shumë të rëndësishme dhe patën impakt për patën dhe impakt, siç ishte Ministria e Punëve Publike dhe Rruga e Kombit, siç ishte, po themi, Ministria
e jashtme dhe Liberalizimi i vizave, NATO. Pastaj vati ministër i brendshëm që kishte të bënte me plotësimin e kushtave për liberalizimin e vizave, në një farë mënyrë i adresohej edhe zotit Basha. Më ka bërë skeptik që t'jem i vërtet në drejtimin e Bashkisë Tiranës, sepse pati mundësinë në 2 vite për qenë bashkë me Partinë Demokratike dhe 2 vite me mazhorancën e sotme, dhe në këndvështrimin tim aty kam parë që nuk kishte, po themi, potencialin e nevojshëm, sepse nuk arriti që të ushtroj funksionin e tij dhe në kohën e Partisë Demokratike për të marrë më shumë investime dhe për ta gjallëruar edhe më shumë, po themi, se sa bëri për qytetin, dhe së dyti në periudhën 2013-2015, duke qenë edhe kryetari i Bashkisë Tiranës, por dhe lideri i Partisë Demokratike dhe i opozitës njëherëzi, nuk arriti që t'i bënte oponencën e nevojshme qeverisë, dhe kujtoj ato vite ku pushteti qendror i ndërpreu disa investime, siç ishte zgjatimi i bulevardit Bulevardi Ri, apo disa investime tjera, apo dhe duke përdorur, po themi, në një farë mënyrë një shantazhim, duke përdorur IKMT në shembjen e disa objekteve brenda Tiranës, pa që thotë që e veniti rolin e kryetarit bashkisë. Në këndvështrimin tim do të kishte patur më shumë përballje dhe më shumë, po themi, lëvizje ndryshe për të krijuar më shumë atë profilin e vet. E prishi atë imazhin e tij në takimin, po themi, e 2017-s, në cilën i pezmatoi demokratët. Marrëveshja 17 majit. Të 17 majit, dhe paktën unë kam qenë një ndër persona që e kam kundërshtuar, ose i kam thënë që është një zgjidhje jo normale. Pati frymë 2021-shin dhe nuk u shfrytëzua kjo frymë. Për mua do të i dha një goditje të rëndë Partisë Demokratike me lënien e mandateve, por ajo që ishte, po themi, një farë mënyrë nokauti, ishte lënia e bashkive, sepse bashkitë janë struktura më lidhur me qytetarët, dhe lënia e bashkive krijoi një efekt të jashtëzakonshëm që dhe sot e vuajmë atë situatë. Pra, edhe kjo është një ndër gabimet që janë bërë. Dhe përpasoj edhe në vitin 2021, në këndvështrimin tim, dhe i kam kërkuar që të bëjë një koalicion parazgjedhor, edhe pse mund të përdori brenda listës, sepse u heqën koalicionet, po themi, me deputetët e korporatave, pra që do thotë që nëse do ishte bërë koalicioni, sidomos nëse do të kishim patur, do ishte fitues, opozita do ishte fitues. Qoftë edhe 15 bashkitë sa kishim, le që u krijua një frymë me lënien e mandateve, mund të shkonim minimalisht me 25 deri në 30 bashki, absolutisht ne duhet të ishim në pushtet. Berisha dhe njëherë e ka rienergjizuar dhe njëherë partinë, por është në një disproporcion me qeverinë, sepse qeveria përdor çdo lloj instrumenti, mjafton po të shohësh vetëm administrata publike, është rekord në vete. Do ndalemi edhe atje, se duhet i marrim me pasapi. Megjithatë, gara për kreun e PD-s vetëm me një kandidat stonon. Nuk po them që po të ishte një kandidat tjetër do t'ja merrte zotit Berisha. Po për mua Saljani duhet të ishte. Më jep dhe një koment për këtë garën dhe për Saljani, lëvizjen e tij. Të njëjtën gjë do të mendoj edhe unë, që të kishte një garë, po të kishte një garë të fortë, të kishte një garë, po themi, këndvështrimi se si mund të dilnje, po themi, më e fortë nga ky proces, por absolutisht do të isha kundër, po themi, një gare fasad. Bie fjala, ju kujtohet rasti i konkurimit midis Ramiz Alis dhe Namik Dokles, pavarësisht se Namiku ishte një figurë, u bë një figurë, se në fillim nuk njeh, po sot asaj dite përdoret, po themi, si një garë falso. Në këtë këndvështrim është më mirë që ose Rama me Maqela Krorin, kemi më të freskëta. Pra, do të ishte më normale që të votohej me po ose jo, se sa të kishe një fasad. Por shkuar tek Saljani, absolutisht nuk e do ta konsideronja Saljanin për
të vetmen arsye, sepse nuk pash pas daljes nga burgu, nuk pash një Salian që ishte i prirur, po themi, për dhënë kontribut për partinë dhe brenda partisë, sesa për ta përdorur, po themi, Partinë Demokratike, po themi, temë të komunikimit në çdo studio që dilte. Dhe në këtë vështrim, nuk besoj që Partia Demokratike duhet të kthehej edhe një herë në një debat për ushqim mediash gjatë gjithë kësaj periudhe, sepse zoti Saliani din shumë mirë që në burg e futi qeveria, nëse konsiderohet, po themi, burgim politik. Po, në këtë, zoti Berisha kështu ka thënë, burgim i burgosur politik. Po, edhe unë ashtu e mendoj. Kështu që nga një herë duhet që kauza politike e forcës kutije duhet përvaloj nga oreksi personal apo nga ambicia personale. Pra çfarë do thot, momenti kur Saliani doli, po themi, në skenë, nuk ishte momenti i dur, sepse ishte periudha në cilën u refuzua heqja e imunitetit të Belinda Ballukut dhe përpasoj i shërbeu opinionit publik me deklaratat medje etj. Mjafton po të shuash edhe disa takime që i bën. Dibra kishte shumë njerëz, e parsallën plot. Por që nuk ishte asnjë nga Dibra. Kjo ishte çudia më e madhe. Ashtu, nuk e di. Sepse ishin që nga Durrësi, nga Mirdita, nga Laçi, nga Korça, ishin edhe një 10 apo 15 Dibran, po që rrinë në Tiranë dhe në Durrës. Po absolutisht asnjë banor nuk ishte aty. Po që rëndësi ka kjo, do më thënë se... Jo, ka rëndësi, ju e dini, ju e njihni zonë. Për mu nuk ka rëndësi fare, sepse Dibranët i kanë parë që s'ishte askush, edhe i lexojnë, i njohin njerëzit askush s'ishte. Në aspektin kombëtar, njerëzit kujtojnë se vërtet po bën një takim, po themi, madje ju jepte dorë atyre të cilët e shoqëronin ose që kishin ardhur me mjete nga Tirana dhe më duki pak qesharake. Po ajo që më bën përshtypje edhe një herë është si ka mundësi, po themi, një person që tenton për të patur drejtimin e partisë dhe gjatë gjithë fjalës tij që nga sekundi i parë dhe derisa mbyllet targeton vetëm Partinë Demokratike dhe ndërkohë nuk thot asnjë fjalë për këtë qeveri kur mjafton vetëm raporti i 2025-s që kishte probleme dhe Parlamenti Evropian i fundit, kemi të fundit. Apo 8 rezolutat e Partive Popullore Evropiane janë... Çfarë do thoni me këtë, zoti Mziu? Ka ndonjë agjend apo është i futur? Zoti Saliani ishte këtu pak javën e kaluar dhe tha tekstualisht që kjo ishte koha, tha. Nuk se zgjodha kohën, tha, që ti mos lejoja majorancën të hiqa vëmendjen. Në fakt mundohet për gjetur kohën nga një herë më shumë, edhe atë kur s'është koha. Kujtojnë vitin 2014 që donte për të bërë kryetari i Forumit Rinor dhe humbi dhe pastaj adresonte sikur fajtja kishte partia kur fitoi Belind Klishi. Kujtojnë vitin 2018 kur kërkonte për të bërë me patjetër sekretari i përgjithshëm i forcës politike, pra dyshi i Partisë Demokratike, pra nuk është një ambicie pra ka kohë që është ka ambicie. Kjo s'ka ndonjë të keqe, të kesh jo, ambicie. Kur ambicia të i kalon mundësinë, kthehet në një bumerang. Dhe atëherë më kujtohet dole edhe çështja Babale, që jo pak ka dhe dyshime në atë çështje, dhe ju kujtohet ju ajo Babalja, gjëra, probleme të tjera, të cilët unë s'duhet futem në këtë detaj sepse ka qenë zoti Bardhi atje, po u tërhoq minutë fundit. Po, pra çfarë do thotë që pati një tentativë atëherë dhe ndërkohë edhe për shkak të asaj vajti në burg. E njëjta gjë dhe tani më kujtohet kur sapo erdhi me një triumfalizëm të Partia Demokratike, sikur ishte një kala bosh, po themi, ndërkohë që do të ishte normale. Thjesht si kudo që shkon, edhe unë kur vi këtu te emisioni nuk mund të luaj rolin, po themi, sigur unë jam ai i zoti shtëpis, por do të komunikoj me ju, do të ngrej atë bisedën duke respektuar drejtuesin e emisionit dhe problematikat të cilët janë koherente të ditës. Pra çfarë do thotë që duhej që të vazhdonte siç operon gjithkush dhe për të thënë qëndrimet e veta brenda strukturave të Partisë Demokratike, kështu që për mua nuk ja vlen për ta diskutuar më tej. Okay. Ka bër një gabim të madh në këtë mbështimin tim,
që zgjodhi këtë rrugë sepse e venit rolin e tij në kontributin e mëtejshëm. Ndërkohë, zoti Mziu, zgjedhjet në PD janë zgjedhje të rëndësishme. Për zotin Berisha besoj që nuk ka diskutim sepse do rikonfirmohet. Për te zotit Berisha, ka një diskutim. Isha në një tjetër studio televiziv me zotin Luan Baçi, i cili tha që drejtuesit e qarqeve duhet ikin të gjithë, aq më tepër ata që janë humsa, duhet ndahet posti, deputetët duhet të jenë vetëm deputet, nuk mund të jenë edhe kryetar degësh etj. Duhet ndryshoj diçka në optikën tuaj në Partinë Demokratike? Jeni dakord me këtë qasje që drejtuesi duhet të ikin të qarqeve apo jo? Normalisht ose të ndryshohen, se të ikin është fjalë. Shiko, kur bëhet një analizë, normalisht gjithë ato të cilët kanë patur rënje të rezultateve, normalisht ja vlen që të diskutohet, por situata në cilën ka kaluar Partia Demokratike në zgjedhjet e 11 majit, pra një viti më parë, absolutisht jo se themi ne, por çdo qytetar shqiptar dhe faktorë ndërkombëtar dhe raporti OSBE-Odirit tregon që zgjedhjet nuk ishin normale, që shteti, grupet kriminale, partia ishin të unifikuara në një, pra çfarë thotë që askush nuk mund të thotë që kishte zgjedhje të drejta dhe zgjedhje të barabarta. Njerëzit ishin në një trysni të jashtëzakonshme, kishte një regres krahasuar me periudhën e kaluar, po ja bëtëm një fakt, kujtoj vitin 2021, në Macellar të Dibrës u kap një mjet me 2 persona Po më kujtohet. që kishin 5 milion lekë të vjetra, kishin edhe lista I bllokuat lista demokratë që u dërgonin para në këmbim të votës, dhe kujtoj që njërin nga ato persona bëri burg, më shumë se sa një vit e gjysmë burg. Ndërkohë, fiks 4 vite më mbrapa, në të njëjtën zonë u kapën 2 mjete, njëra që dyshohet që kishte rreth 500.000 euro, ishte një thes me para që ishte aty afër dhe selia Partisë Socialiste dhe që u mor thesi, u fut të Partisë Socialiste dhe pastaj erdhën dhe policia atje dhe nuk u gjet. Dhe ndërkohë ishte një mjet tjetër që kishte euro, që kishte pound, që kishte lekë shqiptare, që kapnin vlerën e 12 milion lekë vjetrave, pra 2.4 herë më shumë se sa po themi 4 vite më parë, që u kapën disa tollona nafta dhe benzine dhe disa kundra tollona, çfarë thotë që ishin shpërndar, po themi më shumë se sa 10 apo 15.000 litra nafta dhe lista po prap familjesh demokrate si 4 vite më parë. Po çudia ndodhi që pavarësisht se tani thuaj që do të jetë është dhe spaku, do të jetë dhe prokuroria, do ketë dhe persona të veçantë, unë si drejtues politik asnjëherë nuk e pata mundësinë, pavarësisht denancimeve që bëra, nuk e pata mundësinë për të takuar as si përfaqësues të spakut, as si përfaqësues të prokurisë, po kujtoj atëherë që ne po bënim mbylljen e fushatës në Tiranë me datë 9 maj dhe ndërkohë më morin në telefon që janë kapur 2 mjete me këto para që. Mbaj mëse doli u bë dhe mediatike. Po, dhe kemi ndenjur ne po janë bllokuar mjetet që nga ora 8 deri në orën 2 të natës, është pritur 4 orë sa për të ardhur prokurori, nuk erdhën fare përfaqësuesit e spakut. Ndërkohë erdhi policia që lunda rolin e amortizimit kësaj ngjarje, e largimit personave të cilët ishin të implikuar. Dhe ndërkohë askush nuk u ftuan në polici, jo më të shkojnë në burg. Pra ju po i thoni gjitha këto për të arsyetuar që drejtuesit e qarqeve nuk kanë faj për rezultat. Jo, duhet them këtë që nëse do kishte patur zgjedhje normale, normalisht çdo person, nëse nuk kishte arritur objektivin e duhur, duhej që të hapte krahun. Por nuk mund ta themi në këto kushte, kur përdorimi paras, presioni, element tjerë. Pra bie për shkak të situatës në zgjedhje. Kjo është arsye në cilën mund të them që nuk është e drejtë për të ndërmarrë këtë lloj veprimi. Natyrisht, çfarë duhet të ndryshoj sipas jush në PD? Absolutisht që ka vende sa duhesh për të ndryshuar. Ajo çfarë është e rëndësishme është që të krijohen struktura solide, të ngrihen në pozicione të gjitha ato të cilët kanë patur rezultate ose kanë një background qoftë politik, por qoftë publik, por që janë të gatshëm
për të kontribuar në strukturën e Partisë Demokratike, të morin poste, po themi, dhe ta përkthejnë në një vlerë të shtuar për Partinë Demokratike. Pra unë jam i hapur që të ketë një harmonizim, të ketë një gërshëtim midis kontributit, midis vlerës publike, midis shumë elementeve të cilët unë nuk mund të them se kjo duhet përdoret, por dhe njëherë ngelem absolutisht i hapur për veprimet të tilla. Natyrisht nuk mundet që dikush që thotë se nuk jam deputet, thotë gjithë fajin e kanë deputetet, nuk mund të thotë dikush që s'është drejtues politik, fajin e kanë drejtuesit politik, apo dikush tjetër. Pra duhet edhe njëherë është ai indikatori ose ajo pesha që ka gjithë secili në komunitet, në referencë me të tjerë që pretendojnë, absolutisht ashtu siç i duan, po themi, forcës politike dhe persona të cilët rrezatojnë jo në një zonë caktuar, por në rrafsh kombëtar. Pyetje tjetër, diskutimet të shumta që i shikojnë Partinë Demokratike, të pakënaqur shumë me zotin Flamur Noka, një pjesë pakënaqur me zotin Gazmend Bardhi, madje nganjëherë sulmojnë edhe pa të drejtë, por një pjesë mendojnë që kanë të drejtë në sulmet që bëjnë tyre. Kaq i fuqishëm është zoti Noka në PD, sa i veshin atij shumë mëkate, apo zoti Bardhi? Që është e vërteta, për Flamur Nokën ka një diskordancë të jashtëzakonshme midis asaj se çfarë thonë në opinion dhe realitetit vetëm. Pra çfarë do thotë që vetë mazhoranca dhe personat të cilët kanë atë ambicien për të hecur e konsiderohet si një barrierë, por unë du të them që zoti Noka absolutisht është një ndër të rrallë që pas Berishës që hap telefonin kujtdo, që pothuajse njeh më shumë se sa 70 apo 80% strukturave në gjithë Shqipërinë, dhe që përballet natyrisht Noka përdor të gjitha atë amalgamën e një personi, pra edhe përballen, siç e keni parë në parlament, Ka të fortë, po themi, apo edhe ndaj një reagimi ndaj një policie që përdoret, po themi, si një vegël kundër opozitës, dhe në këtë kontekst e simbolizon një pak herë, po themi, vetëm një person që përballet. Për mua një person që i ka që gjitha këto është pozitiv, kështu që në brendësi dhe në produkt për mua është një person që i duhet Partisë Demokratike. E njëjta gjë ndodh, po themi, edhe me Gazbardhin, i cili në aspektin e përballjes dhe sekretari i grupit parlamentar, por dhe të mjaft akuzave që kanë bërë, të gjitha ato kanë qenë me themel, kanë qenë të bazuara dhe që realisht është një vlerë po prapë për PD. Protestat janë në rruga e dur për të rrëzuar qeverinë, zoti Mziu, sepse duket sikur janë futur në një lloj rutine, e njëjta skem, i njëjti skenar. Unë kam dëgjuar disa deputet dhe besoj që kjo mund të ishte një zgjidhje, pavarësisht se këto nuk janë zgjidhje që mund t'i japim ne, duhet vinë nga brenda, ndoshta një ngujim, ndoshta një grevë, ndoshta diçka ndryshe, sepse duket sikur protesta nga protesta nuk ndryshon në asnjë gjë. Shiko, protestat, ju e dini shumë mirë që protestat kanë qenë bërë njerë në 3 muaj, 4 muaj, 6 muaj, po dhe në një vit. Zoti Basha i kishte të mëdha me përritjes së vërtetës. Dhe bëshin protestat, jo kujtoj dhe protestën e Korrikut të 2023-shit. Po, në të parët. parat. Që ishte një ndër më të mëdha të zhvilluar ndonjëherë. Pra, bën protesta masive, normalisht me një interval të gjatë, dhe që bën edhe popullore, bën edhe masive, dhe kjo është arsye. Së dyti, jemi imponuar për të bërë, po themi, protesta, si që janë këto protestat e fundit, që nga ajo e 10-orit dhe deri tek kjo e 8 maj, protestat të cilet kanë vetëm një qëllim. Jo, ne absolutisht secili që bën një protestë tenton për rrëzuar qeverinë, por të jemi koshient që nuk është ajo protesta që të barzoj qeverinë, po mbars opinionin publik, mbars opinionin ndërkombëtar, për atë se çfarë po ndodh në Shqipëri, dhe ne kishim arsye të forta, por themi, për të ngritur në këtë protestë, sepse korrupsioni në Shqipëri ka lëvëzuar më shumë se asnjëherë tjetër, jo nuk më shumë se asnjëherë tjetër, por ka thyer çdo lloj rekordi, po themi, në të gjitha investimet që janë bërë, absolutisht që çmimi për metër katror,
për kilometër apo etj, ka një referencë që është, po themi, 2, 3 apo edhe më shumë herë, më shumë se sa 1 kilometër rrugë në vendet e Bashkimit Evropian. E përpasoj, me qenë se ndaj zëvendës kryeministës zonjës Balluku pati akuza apo disa akuza, dhe ndërkohë kryeministri që deri në ato ditë thonte që po më han kumblla dhe dardat pas shpine, edhe një moment që nuk i lëshoj më si më përpara, por vendosi atë instrumenta duke mbajtur çështjen zvar për 2 muaj apo më shumë, duke përdorur gjykatën kushtetuese, duke shkelur afatet kohore, po themi të heqjes imunitetit, derisa arriti tek mbledhja e fundit e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, cilët i urdhëroi që vota atyre do të ishte kundër heqjes mandatit. Në këto kushte ne u detyruam për të bërë këto protesta, po themi, dhe për të sensibilizuar jo vetëm opinionin publik, po edhe atë ndërkombëtar. Absolutisht protestat duhet të ishin mbyllur, nëse ajo do të kishte shkuar prapa hekurave, apo do t'i nështroj, po themi, si një qytetar tjetër që kur akuzohet të ishte pa imunitetin para drejtësisë. Duket pak anormale, po bëj vetëm një paralelizëm. Sali Berisha, për një ngjarje të vitit 2007, vazhdon dhe shkon 2 herë në muaj, ose një herë në 2 javë, paraqitet në SPAK. Dhe ndenjë 333 ditë në arrest shtëpie. Ndërsa Balluku, që ka një lumë akuzash, as nuk ka detyrim paraqitje dhe as arrest shtëpie, por vazhdon që të jetë drejtuese politike e çakut Fierit, e përpasoj pothuajse 70 apo 80% e ministrave janë vendosur nga dora e Ballukut, pra çfarë thotë që influenca e saj është edhe më e madhe se sa më përpara, dhe ky është dallimi. Pra, kjo është arsye që ne kemi dalur. A mund të bëheshin protesta tjera ndryshe? Absolutisht po. Na ka imponuar dhe vetë policia për të patur një sjellje të tillë, se sa herë që dalim ne në protest, shohim që makina, po themi, pafund duke përdorur, po themi, ujë, apo topa ujë, apo me djeks, duke përdorur, po themi, gaz plotësirës. Janë regjistruar edhe disa protestus të huaj. Kjo ndoshta është shqetësuese në protestën e fundit arrestuar. Është e vërtetë ajo? Po, do të tregoj, isha përpara dajtit, edhe po shifsha 2 çuna të ri, u habita, thashun si ka mundësi, se njëri ishte me pantalona të shkurtë, tjetri ishte gati sportiv, dhe po bënin, po themi, video, vazhdonin selfie, komunikonin si duket me personat tjerë, kur shif ato të dy kishin qenë gjerman, dhe shkonin e përballeshin, plaseshin për policisë, dhe të paktën mund pash këto 2. Ndërkohë u arrestuan 2 italianë dhe një romun apo romune që ishin arrestuar. Në fakt ato më shumë si duket po bënin video dhe me... Pa ishin turistë, po thonin, nëse ishin të Partisë Demokratike. Po çlidhje ka, domethënë të morish diku nga jashtë për të protestuar. Jo, na bëri përshtypje edhe ne. Edhe mua më bëri përshtypje, bile unë po vrisnja mendjen se si ka mundësi që kanë dalur, se natyrisht edhe kështu në paraqitje nuk dukeshin se ishin shqiptar, po pastaj kur i pam në komunikim ishin gjerman, dhe që po shkonin dhe përplaseshin dhe me policinë, ato e qunë si një arktim që po bëj, pra kjo është thjesht një abuzim që bën se pas kanë ardhur persona të tjerë. Zoti Mziu, dalim pak, e lëm pak politikën. Xhelal Mziu në jetën private. Si është një ditë e jote, pra, si ndahet mes punës, mes familjes? Normalisht unë kam qenë pothuajse me pjesën politike i lidhur vazhdimisht, qoftë edhe për shkak se e kam vujtur pak atë sistem, pasi duke qenë si një nip kulaku, kam marrur 4 vite me vonesë, pavarësisht se kisha mesatar në 4 viteve, në vitin 85 kur kam mbaruar shkollën e mesme, kisha 9.8 për 4 vitet, dhe madje më dërguan edhe ushtar, edhe e përpasoj viti dhjetori 90, absolutisht ishte një zgjidhje e dëshirës time për të qenë pjesë e Partisë Demokratike, që do thotë që kam qenë, po themi, brenda politikës, por ajo pjesa aktive ka qenë në këto 22-23 vitet e fundit. Pra që do thotë që dashje pa dashje, në raport me familjen e ka privuar pak familjen, por që është tipi im që nuk duhet
jam shumë aktiv për qenë, po themi, në komunitet, atje ku jam siç kur isha në Kams, po themi edhe në qakun e Dibrës, por mundohem për të gjetur edhe kohën e nevojshme, po themi, familjes, pra për të bërë një Si përjetojnë ata, këto sulmet, debatet, besoj i ndjekin? Normalisht ka efektet e saj negative. Thonë ndonjëherë, po pse ju futet? Isha më mirë bëje një gjë tjetër. Kujtohet vitin 2013 atëherë që më bën dhe një arrest dhe vajta bëra 24 ditë. Po, më kujtohet. Për një rrugë që as s'ishte bërë, dhe pastaj mora pavajsinë qoftë në apel, qoftë në gjykatën e lartë. Pra, politika ka dhe të mirat, ka dhe të këqijat e saj, absolutisht të këqijat e privojnë familjen dhe personat e tjerë, por mundohemi, po themi, për të gjetur një të mesmet për bashkë për t'i mbajtur të dyja. Cili ka qenë momenti më i vështirë në politikë, apo kjo pjesa që u thatë e arrestimit? Pjesa më vështirë e politikës ka qenë normalisht 2013, atëherë pa të morë një rezultat në Kams, gjithë Shqipëria PD-ja humbi, kurse në Kams ndodhi e kundërta, u rrit vajtë në 8.750 vota ose plus 3.000 vota më shumë se sa herët e tjera, dhe atëherë më kujtohet që Edi Rama kur dilte në për rreth e thonte Saliu i vogël dhe përpasoj ndodhi dhe ajo situatë. Domethënë ajo ka qenë, por breng më e madhe është viti 2019 kur lash bashkinë. Ishte absurde sepse nuk mundet që një bashki që ka shumicën demokrat të drejtohet nga minoranca, pasi morën pjesë në votime vetëm 9% e votuesve, dhe nga të cilët 6% prej tyre ishin për PS-n dhe 3% ishte personat të cilët kishin votuar kundër atij, pra që thotë që kishin marrë pjesë mjek apo mësues etj që punon në shtet, po kishin frikë për të mos marrë pjesë dhe ndërkohë kishin dhënë votën kundër. Për mund të kishte qenë zgjidhje për të dalur vetë apo për të nxjerrur një person tjetër të pavarur për të marrë mandatin, po ajo sedra e qëndrimit politik e lanë të lirë fushën dhe sot asaj dite drejtohet bashkia nga dikush tjetër që nuk e meriton. Si e shikon vetën Xhelel Mziu në 8 vitet që vinë, në politikë apo edhe në sferat të tjera të jetës? Unë mundohem që ta harmonizoj, po themi, pjesën, nuk e morë më shumë me sportivitet, normalisht pa lënë më njënë edhe atë angazhimin, madje që nga viti 2008 dhe deri më sot po bëj diku këtë 18 vite që jam dhe pedagog i jashtëm të Universiteti Bujqësor tek ekonomiku, dhe është një tjetër element i cili më zhvesh nga këto pjesa politike dhe angazhime të tjera, por sidoqoftë do jem, po themi, aktiv në periudhën e vazhdim për të kontribuar, po themi, për forcën politike dhe për qytetarët të cilët unë i përfaqësoj. Mirë, në fund të kësaj interviste, faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Ndërkohë do shkëputemi vetëm për pak, ju mos harroni ta bëni subscribe, shkëputemi për pak, do kthehemi me pjesën e tretë, do kemi të ftuar gazetarin Elio Laze, i cili do të na rrëfej peripecitë që ka kaluar kohët e fundit pasi kaloi shumë ditë në qelitë e burgut me arrest. Shkëputemi vetëm pak, qëndroni me ne, rikthehemi pas pak dhe bëni subscribe, jepni dhe komentet tuaja për të ftuarit që ju do doni që të kemi në episodin e radhës, por edhe ndonjë pyetje dhe ndonjë temë që doni ta trajtojmë.